në përfundim të gjykimit, gjykata apelit Shkodër vendosi shfuqizimin e vendimit numër 146, numër kronik 557, datë 10/2/2016 të gjykatës rrethe gjyqësore Shkodër. Vlerësimin të palishëm të ndalimit të dyshuarit Said Jakub Tishta për më datë 7/2/2016 orë 21:00. Gjykata e apelit në Shkodër ka rrëzuar akuzat ndaj biznesmenit të njohur Said Fishta duke e liruar nga akuzat e prokurorisë, pasi ka shqyrtuar rastin në detaje. Trupa gjykuese e apelit e cilësoi të palishëm ndalimin e biznesmenit Fishta e përrjedhoi vendosi heqjen e garancisë pasurore prej 50.000 eurosh. Po ashtu apeli ka hequr edhe sekuestron e vendosur për 9 pallate në plazhin e Velipojës. Këtë vendim të gjykatës së apelit, avokati mbrojtës e cilësoi si triumf të drejtësisë. Është vendim korrekt, vendim përputhje me ligjin. Vendimi i gjykatës ka së parë nuk ishte i bazuar në ligje dhe në prova. Kur është si përfaqja 905 hektar leja të jep Kroteja e pushtetit vendor, mbi 5 hektare jep Krotërsheja. Fishta u akuzua për ndërtim paleje nga prokuroria, por gjykata e apelit vlerësoi se nuk ishte asnjë parregullsi në dokumentat e paraqitura nga biznesmeni dhe rrëzoi çdo akuzë ndaj tij.